Mirë mbrëma, mirë se erdhët në sofrën e sotme në Albju KTV. Unë sot do t'jem me aktivistin, influencerin Gent Seko. Mirë se erdhë Gent. Mi se gjeda. Do t'jem në lidhje Skype me zotin Gjergj Hani, që është kandidati për kryetari i PD-s për zgjedhjet që po zhvillohen aktualisht Tiranë. Mirë mbrëma, Gjergj, mirë se erdhe në Londër. Mirë mbrëma, mirë se gjelle, faleminderit për ftesën. Të dëgjohet shumë pak duke të be. Ja, se arruaj. Dhe zotin Naim Asani, avokat, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, përshëndetje, Adi. Regjia, ne i dëgjohem shumë pak këto lidhjet tona. Unë para se të filloj emisionit, duhet të falenderoj sponsorin e emisionit tim, që është Greek Meze i Leonard Trunit. Jo, nuk e keni fajn ju, Gjergj, e ka fajn lidhja audio këtu. A, kuptoj. Duhet të falenderoj Leonard Trunin dhe Andrej. Greek Meze, që është një lokal në Sitkap. Unë bile qesh aty, thash, si të kap, kjo pas ka kap, se ishte një lokal shumë i bukur, vërtet shumë i bukur. Nese, kthehemi në Shqipëria, që ka qenë, që është do të bëhet. Ne jemi në një dilemë të madhe, Gjensot. Unë nuk e di ato i linë, dhe si të tanë me fjalë, kërë e thangë të shprejë, nuk e di se e kishim parasysh Shqipërinë e sotshme. A do të amendonin ata që edhe 100 e sa vjetë mrapa, Shqipëria do ishte akoma, nuk dim se çfarë do bëhet. Sidomos kur shohim zgjedhjet në Partinë Demokratike që janë bërë në ndarë në tre fraksione, unë nuk e di se çfarë do bëhet me këtë parti edhe me Shqipërinë që mbeti pa opozitë. Them, ta fillojmë fillim me Partinë Demokratike ose ato që kanë organizuar zgjedhjet sot, pasi kjo është Shqipërisë që qikë shumë e madhe dhe kam përshtypjen që kur kam pas vështirësi për ta zgjedhë Rivinda, si që ishte veti, nuk e di se sa shanse kemi ne. Unë besoj që telishikusi do kishin shumë interes të gjonin opinionin e Zodit Hani, që ishte edhe kandidati kundështar për kryetar partije, në Partinë Demokratike. Ta gjemë Zodin Hani, thua për para? Ashtu mendoj unë. Gjergj, e dëgjove Gencin, ta ujtove ty. Gjova fare qartë dhe është një dilemë që ka shtrënguar jo sot, po prej 80 vitesh më bandë të shtrënguar Shqipërinë dhe Shqiptarët. Në këndvështrimin tim, gjithë sa ka ndodhur dhe po ndodh në Shqipëri, është për të ardhur keq që nuk ndodhi si nevoj e brëndshme shoqërisë Shqiptare dhe Partisë Demokratike në rrugën e evolucionit, por erdhi si pasoj e dikotomisë, së ndarjes mekanike që ushtruan Shtetet e Bashkuarat Amerikës duke aplikuar institucionin e non gratas mbi Sali Berishën dhe familjen e tij. Për sa më përket mua, si Gjergj, në këndvështrimin tim të qenit non grata i Zotit Berisha është thjesht një çështje departamentit shtetit. Që natyrisht ata kanë mjetet, mundësit dhe mënyrat dhe dëshirën të zgjidhin si të shikojnë ata më të arsyeshme. Për sa më përket mua, ndarja me Sali Berishën ka ndodhur që në vitin 1992, kur në fushatë elektorale, Sali Berisha deklaroi jemi gjithë bashkëbojtës e bashkëfajtorë. Ky ishte sinjali parë, i qartë, i pastër, i hapur, që kjo do të ishte një demokraci falso, do të ishte se nuk mund të fusësh në të njëjtin thesë, është ajo që ka i hapi rrugën, pastaj edhe zgjedhje së komunistëve, të ishë sigurimësave në radhët e Partisë Demokratike, të institucioneve shtetërore, të gjykatës kushtetuese. Pra, vendosja e shenjës barazimit midis viktimave dhe xhelatëve ishte një shenjë treguese e qartë. Megjithatë, përsëris, do të kisha dashur me gjithë zemër që gjithë sa ndodhi kishte ardhur si nevojë evolucionit brëndshëm të Partisë Demokratike
atë konceptet demokratike në Shqipëri dhe mes shqiptarëve, gjë e cila nuk ndodhi. Megjithatë, duke u nisur nga gjithë sa ka ndodhur, unë do të përpiqem me të gjitha forcat e mia që kjo dikotomi të kthehet në një katarsis. Të kthehet në një katarsis dhe vetëm e rrugë për ta bërë një gjë të tillë mbetet e vërteta. Është e vërteta ajo që i ka munguar politikave shqiptare për i gati një shekulli. Në këmbështrimin tim, kjo nuk është thjesht një betejë politike, nuk është një betejë midis fraksioneve politike, ashtu siç përpiqen ta paraqesin, o ndoshta sepse nuk e kuptojnë, ose sepse nuk u le vetes. Në të vërtetë, kjo është një betejë qytetërimesh. Politika shqiptare e nxitur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, e djathta shqiptare e nxitur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, në një farë mënyrë e kushtëzuar nga prezenca dhe vendimet e saj, po përpiqet në këtë betejë kulturore të shkëputet nga Azia dhe të futet në Evropë. Shqipëria gjeografikisht i përket Evropës, por ko ka politike shqiptare në këto gati një shekull, duke filluar nga viti 42, mund të themi, nga viti mallkuar 42, koka e politikës shqiptare ka qenë gjithmonë përtej Uraleve, ka qenë në Azi. Mënyra e konceptimit, dhuna, diktati, arbitrariteti i nishit, gjitha këto kanë qenë tipare dalluese të politikës shqiptare që nuk i përkasin as politikave europiane, bashkohore jo, dhe as politikave tipike demokratike të alatit tonë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, në thelb, në vetvete, ndonë se shumë njerëz nuk janë akoma të vetëdijshëm, kjo është një betejë kulturore. Dhe ne sot o fitojmë o humbasim, jo një betejë politike. Ndoshta pastaj do të na duhet edhe shumë kohë të tjera të presim në kryqet e historisë si kemi bërë të gjithë ditët. Gjegjim faltet në presë. Ti thua sot o fitojmë o humbasim. Pra ti me ndonë që kene shpresë në fitu sot? Kur them betej kulturore, nuk them këtu nuk fiton dhe nuk mbet gjithë Gjergji. Qiko, Gjergji nuk mendoj, nuk e kishte quar kur në përmënd. Dhe në që në moshën 54 vjeçare, një ditë bukur do të ngrihesh dhe do të ndërton të karrierën e ti fulminante politike. Nuk ka qenë kjo në aspiratët e Gjergji. Gjergji e pasi kryengritje morali, si diçka domosdoshme, nuk mund të pretendoj Partia Demokratike të reformohet, të ndahet nga shkuara duke lënë në heshtje të vërtetat, duke hedhur pas krave gjithë sa ka ndodhur sikur asgjë s'ka ndodhur. Sepse do të kishim një përsëritje sërish të asaj Partie Demokratike që ka keq qeverisur demokratët dhe Shqipërinë në këto 32 vitet e fundit, vetëm se do ta kishim një variant më soft. Ndoshta do të ishte diçka më edukuar, jo aq e dhunshme, jo aq gjithë përfshirëse sa autoritarizmi i Zotit Berisha. Pra, në thelb nuk do të ndryshon të asgjë. Kjo është ajo cilën unë nuk mund të pranoj dhe nuk kam për të pranuar kur. Dhe do të ngre zërin me gjitha forca dhe mundësit e mija për t'ja u vënë duke shqiptare, për të thënë që shikoni, nuk mund të kthehet një alternativë fituese, nuk mund të kthehet një parti që do të na çojë në Evropë, një parti e cila nuk ndahet dot nga gabimet dhe krimet që ka bërë në të shkuarën e saj. Pa i pranuar pas një lloj revanshi, pas një lloj hakmarrjes se do të ishte do të ndëshkonin veten, por vetdia do të na jepte qartësinë e duhur për të distancuar një herë mirë qartazi nga e shkuara jonë. Nga shkura e nëse forës politike. Në të kundët, nuk kemi shansë. Kemi problem mëdhë, sepse Gjergji flet për një reflektim, cilin nuk e ka bërë Partia Socialiste, e cila u trashëgoj të gjithë të shkuarën e ish partisë komunisë ose partisë punës. Po pse për doja jo? Po këta po themi, të më honë që ne presim një reflektim, nga i grupim njerëzish të cilët jo vetëm që s'kan për ta bërë kur këtë, po besojnë fort që në periudhën që ato kanë qeverisur Shqipërinë, kanë qeverisur mirë dhe nëse janë bërë gabime kanë qenë shumë të vogla dhe me një farë mënyrë edhe mund të justifikosh, sidomos po ti krahasosh ata me këta që po qeverisin sot.
problemi im i madh ka qenë gjithmonë kjo, duke qenë se jam palasnjancë, jetoj në Angli, nuk kam asnjë ambicie politike, du vetëm që vendi të jetë mirë, të përparoj përpara në rrugtimin e vet europian. Problemi im kur fraksionet filluan PD kur be ishte përjashtuar nga partia dhe filluan këto lëvizje brenda Partisë Demokratike, ishte ky që asnjëra pal në një farë mënyrë nuk do të arrita mund tjetrën. Dhe do kishim një periudhë stagnation, që në një periudhë, domethënë ku nuk dihet se ku shkohet. Stagnacion, një stagnacion politik ku nuk dihet ku shkohet, e cila do të adopsionte shumë opozitën, po dhe do ta linte vendin pa një alternativë reale. Po këtu ndikoi vendimi i gjykatës, ose më saktë mos vendimi i gjykatës. Dgjoj, un ndryshoj nga këto dy grupime, duke qenë se jam jashtë siç e thash, domethënë çasja ime është kjo, që asnjë nga grupimet nuk e ka pasur mbështetjen kur po flasim për dy kuvende që u zhvilluan një javë larg njëra tjetrës. Pra, me një farë mënyre, asnjëra prej tyre nuk kishte kurumin e duhur për zhvillu një kuvend për të marrë vendime caktuara. Të dyja palet shkuan në drejtimin e vet, dhe kjo çështje i ngelet gjykatës. Nëse kjo çështje do shkojnë gjykatë, do zgjasë shumë duke marrë parasysh edhe reformën. Ka shkuar gjykatë. Po ka shkuar gjykatë, po është kthy prapë edhe një herë. Po pra. Dhe tani do presi që të rigjikohet. Nëse kjo çështje nuk zgjidhet në mënyrë të tjera. Sotri, ju lutem të më falni për ndërhyrje. Pa problem. Me dorën zemra, mund t'i kërkoj leje të largohem se kam ca impinjime të cilat nuk mund t'i braktis duke parë edhe orën. Knaqësi që komunikuam. Ishte me vërtet knaqësi, po nga që ishte paparashikuar. Ska problem. Ne do të bërisë kohën. Knaqësi, ne të falenderojmë, ju urojmë suksese. Ne të falenderojmë. Ju falenderoj edhe mirë pas. Suksese Gjergj. Po, Gjenco, ne im në falë se t'lam në pritje, po t'lam si puna asaj e mëllësies. Problemi i vendimit të gjykatës, ato vendimi që të marrë gjykatës, do lëri një në palë të pak naqën me vendimin e vetë. Ajo që shojmë që Partia Demokratike është tashmë dy ose tre entitetet nëryshme. Po? Dhe po shkon drejt një rrugë pak thim. Unë nuk shoh të mundur bashkimin e këtyre rrymave brenda Partisë Demokratike për sa kohë vazhdojnë të jenë çarkullim të njëjtat figura. Po, sakt. Përmendi një fakt ti e dëgjove në im shpar Gjergjit, edhe unë kam përmend atë pjesën bashkëfajtor dhe bashkëvujtës. Pra, populli ngeli bashkëfajtorës dhe këto u bën bashkëfitues dhe janë po të njëjtat figura në 30 vjet që janë duke ndarë me njëri tjetrin thelat e përfitimeve. Në vërtet, Partia Demokratike, që që dim, lindi si një nevojë ndryshimit politik të historik në Shqipëri, pas një periudhe gjatë, gati gjysëm shekulli, të shëndimit totalitar komunist në Shqipëri, një nga regjimet më të egra që ka përjetuar Shqipëria ndonjëherë, dhe padyshim në vitin 10-or të vitin 1990 shqiptarët jo pa qëllim me shpresë malle thirrnin dëm Shqipërinë si gjithë Evropa. Ishte një ëndër që shpresonin të gjithë qytetarët shqiptarë që realizonte Partia Demokratike, e cila erdhi në pushtet në vitin 1992 me një kaos kryesore për të ndarë njëherë Shqipërinë nga e shkuara saj komuniste. Të qenit bashkëfajtor dhe bashkëvojtës është një temë shumë i gjerë, është një temë që ka kushtuar shumë demokracisë shqiptare, është një temë që instaloi ndoshta po të njëjtin sistem, por me një pamje tjetër, një demokraci të komunistizuar, do të thosha, një demokraci që kur fajtorët e vërtetë të vuajtjeve të qytetarëve shqiptar, të vrasjeve të pagjyj, të internimeve, të izolimit total të Shqipërisë për 50 vite, fajtorët e tillë nuk u dënuan asnjëherë. Ata që ishin në biron politike, që ishin drejtues të asaj fatkeqësie që mbretuan shqiptarët, u dënuan për kafe, u dënuan për lukse të ndryshme, por ata kur nuk u dënuan për mira shqiptarë që internuan, u dënuan, u kështrajtuan
të gjitha ata shqiptarë që u vranë, dhe askush nuk kërkoi falje për atë periudhë që kaloi Shqipëria dhe shqiptarët. Edhe kjo fatalisht e ka ndjekur Shqipërinë për 32 vite. Pra kishim një ndryshim të sistemit, por nuk kishim një ndryshim të atyre që drejtonin sistemin. Dhe një pjesa kryesore atyre që drejtonin nga të dy krahet, si nga Partia Demokratike dhe ashtu partia e tjetër socialistja, të dyja kishin koka që kishin dalë nga sistemi komunist dhe kishin qenë pjesë përbërëse e ati sistemi i cili ishte bëri shumë shqiptar të vuajnë dhe pjesë të tyre ishin fajtor që kishin zbatuar politikat e mbrashtat komunistët të saj kohë. Duke sjellën në këtë kontekst dhe historik, Partia Demokratike nuk arriti një farë mënyre që t'ju shërbej qëllimeve të veta për cilën u krijua, por krijoi një sistem të tillë duke filluar nga nëse kujtoni nga ligji i pamshëm 7501 kur e prona nuk u kthye te pronarët, por ju nda sipas një sistemi të ri komunist të reformës agrare do të quhet, dhe po ashtu pastaj mos në ngritja e prokurorëve atyre që kishin lanë dur me gjak në shqiptarëve, ngritja në detyra dhe funksionimi i tyre si një entitet tjetër, po me të njëjtën në zemër, me të njëjtën në njërë qeverisje. Fatkeqësisht, kjo barë binte më shumë i Partinë Demokratike, sepse dinin që Partia Socialiste kishte ndryshuar emrin nga Partia Punës dhe ishte bërë Parti Socialiste, por Partia Demokratike ishte mishrim dhe shpresë e gjithë qytetarëve shqiptarë që mendonin se do ta bënin Shqipërinë si gjithë Evropa dhe sot do të jeshim pjesë integrale e saj. 32 vite kaluan dhe fatkeqësisht nuk patëm ndonjë dënim të fajtorëve, nuk patëm ndonjë ndarje përfundimtare nga kaluara dhe për këtë arsye arritëm 97-ën, kaluan vite shumë të vështira dhe padyshim edhe sot kur miqtë tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania marrin vendime të rëndësishme në gjën në anën e Partisë Demokratike, jam i bindur se do të marrin vendime shumë të rëndësishme edhe për anën e atyre që qeverisin sot, më thanë për hatër personale, për probleme personale të liderve, ose ishë liderve të që kemi neve, Partia Demokratike shkoj gati në luftë civile brenda vetës. Është një shturpi malë për demokratët, është shturpi malë për shqiptarët që kaluam një situatë kaq të vështirë. Por, kjo tashi do të vijë të kaluar, dhe sot, pa dyshim që kemi kaluar, pa dyshim e kemi kaluar dhe sot është fillimi, një fillim i ri për demokratët. Mund ta thoni mund të është një fillim nga një nga figurat të cilët ka udhëhequr Partinë Demokratike për disa vite, por le të mos harrojmë se Partia Demokratike është udhëhequr nga një një lider historik dhe nga një grup i rrethuar të cilët deri tani e kanë kontrolluar plotësisht Partinë Demokratike. Sot e quaj një ditë historike. Basha çfarë po kërkon me bo? Basha po kërkon një parti demokratike ashtu si duhet të jetë. Një parti demokratike evropiane dhe qytetare, ku të gjithë kanë të drejtë të përfshihen, të gjithë kanë drejtë të japin mendimet e tyre dhe të gjithë kanë drejtë vendosin për politikat që do ndjek Partia Demokratike për këtë pushtet, për atë që do të servojë shqiptarëve për zgjedhjet e 2025-s. Të gjitha të tjerat, të gjitha grupime, jo grupime dhe selektime të tregoj që janë të destinuara të bien poshtë, janë të destinuara që të mos funksionojnë dhe unë ju beftes të gjithë demokratëve të bashkohen të gjithë, të bashkohen për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e Partisë Demokratike, sepse shqiptarët presin një opozitë të fortë, shqiptarët presin një alternativë, presin një Shqipëri dhe Parti Demokratike, ndryshe nga ajo që është kemi parë për 30 vite, por ndryshe nga sytë këmbë të shumica atyre do të vazhdojnë të ikin, se që shohim një fenomen të tejet të trishtuar, e pam vitin e kaluar me gomone dhe vazhdojmë të shohim fatkeqësisht largimin masiv të shqiptarëve. Dhe e vetë është detyrë historike që nga sot e Partisë Demokratike të krijojë një alternativë për shqiptarët, për Shqipërinë, padyshim për perspektivën tonë evropiane dhe në misitë të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britaninë e Madhe. Gjenc, a mund të ketë një parti demokratike të lirë, si që thot avokati, por pa demokracit brëndshme? Natyrisht që s'mund të ketë. Ajo që më shqetson më tepër tek ajo që thot avokati, e se po fletë për Lulzim Basin, që pavësi si i rinë moshë,
nuk është i rinë politik. Po, pra. Ka qenë për 8 vjetë kryetari i Partisë Demokratike. Dhe edhe pse bie dakord me Naimin, për sa i përket dualitetit që ekzistonte atje në Partinë Demokratike, ku i pjesë e mirë e vendimeve merrshin nga Zoti Berisha, dhe pse ai nuk ishte kryetari i Partisë Demokratike. Po ai mohon, Berisha ai mohon. Berisha mund t'i mohoja atë, po e gjithë ne e dim shumë mirë që vendimi për degën e mandatit është aty kolu nga Berisha dhe nga askush tjetër. Dhe një vendim i tillë i cili solli kosto shumë të madhe opozitës, sepse i nxorën nga parlamenti, i nxorën nga rruga institucionale, dhe më tepër i nxorën i çojnë në pikë të tjera ku ato nuk hynin dot në fushat elektorale, por kjo është temë tjetër, nuk ishin dot në fushat për zgjedhjet lokale që u bën 2 vjet më vonë. Ajo që dua të them unë është që nuk besoj ato që e njohin realitetin e Shqipërisë. Aty ishte piknisja faljes së gjitha bashkive. Po shumë veta nuk e dija as bën e bashës kjo si pyetje, po dalim pak nga tema, po mund ta prekim shumë shpejt. Bashën nuk kishte se si të hynte në zgjedhje lokale në kohë që kishte djeg mandatet. Në qoftë se del dhe djeg mandatet dhe thuqe nuk hynë zgjedhje me Edi Ramën, atëherë nuk hynë dot në zgjedhje lokale me Edi Ramën, sepse nuk ka sens. Por si ide është artikuluar nga Berisha dhe gjithë ato që e njohin realitetin politik në Shqipëri, e din shumë mirë influencën që ka pasë Zoti Berisha në partinë në politikën në përgjithësi në Shqipëri, por sidomos në Partinë Demokratike. Thënë kjo nuk e amniston dot Zotin Basha, sepse në fund të fundit kryetari i Partisë Demokratike ka qenë Zoti Basha pavarësisht të gjithë pushtetit që kishte dhe vazhdonte të rrinte Zoti Berisha në Partinë Demokratike. Pra, sjellja e Zotit Basha gjatë asaj periudhe kohe kur drejtonte Partinë Demokratike, pra ato 4 vjet, ato 8 vjet më fal, për 2 mandate si kryetari i Partisë Demokratike, nuk ka treguar leadershipin për cilin Zoti Hasani po flet. Pra, këto vendime të vështira, unë nuk kam pas asnjë problem për shembull me faktin që Zoti Berisha u përshtatua nga Partia Demokratike. Por pse duhej në hyrja e Shtetit të Bashkuar të Amerikës me largu Zotin Berisha nga Partia Demokratike? Ja, për këtë kam qenë unë edhe unë kam qenë. Domethënë kjo mund të ishte bërë shumë kohë më përpara. Unë nuk kam ndaj dashuri për Berishën, por ja, ti mundon të bëjmë ne avokatin e djallit me qenë se askërkush nga kampi i foltores nuk donte të merrte pjesë. Nuk donte të merrte pjesë. Ne i kemi thirr disa persona naim, dhe sa i tham që kemi vetëm disa kandidat të Partisë Demokratike të kraut, vulës, jo vulës, këtë, se jeni bërë lëmsh dhe ju atje smerni vesh. Në, të themun nuk kemi bërë as pak lëmsh. Ati gjatë që nuk duhet nga të rojmë gjëra. Letë themi që lider i lezitoshi historike e Partisë Demokratike nuk kam si e flasë me emrat përveqëm, nuk është në natyrën time, por ka pas një influencë absolute në Partinë Demokratike për 32 vite. Dhe pa dëshim që Zoti Basha gjatë kohë që ka qenë lider i Partisë Demokratike, ka gabimet e veta, pa dëshim, ka gabimet e veta, por që nga vendimi historik i Zotit Basha për të zbatuar faktikisht një direktiv të qartë dhe prejër të Partisë Demokratike, që në qoftë Partia Demokratike vazhdon të mbështet ish lidin e saj historik, pa marësish shpallis në ngrata atyre të rezikohet që Partia Demokratike të shpallte një organizat, nështë terroriste, një organizat dhe nuk është absolutisht ekzagjerim, por është ka qenë një ultimatum shumë i qartë i Shtetit të Bashkuar të Amerikës ndaj Partisë Demokratike. Dhe Zoti Basha ka marrë një vendim historik, një vendim që do të mbetet në histori. Dhe padyshim këtë do t'ju lënë atyre që do ta gjykojnë politikën shqiptare në vite, por për sa i përket un kam respekt për shumë miq që janë me Foltorën, por un do të them që koha e Foltorës dhe foltoristave ka marrë fund. Shqipëria tash kemi kaluar orarin orën 7 dhe votimet janë mbyllur në gjithë Shqipërinë për sa i përket zgjedhjeve të kryetarit të Partisë Demokratike dhe mund të them që besoj sa votime ishin tomo Onaim, pse bëri besoj që sot partia nga sonde nga orët e para të mëngjesit ditës nesërme ose sonde bon do të ketë kryetarin e ri të saj dhe kam përshtypjen pa influencuar procesin sepse është mbyllur tani zyrtarisht, do të kemi lidin zotin Luzim Basha, kryetar të Partisë Demokratike. Dhe ka një detyrë, një përgjegjësi kolosale
Si do që tjetë, ishte një proces, unë kam qenë në disa qendra votimit sot, dhe ka qenë tërësisht proces i qetë, transparent, dhe çdo person që ka qenë atje, ka gjetë emrin e vetë, ka pas mundësi, unë kam qenë me gjithë familjarët e mi dhe kam, nuk kam pas asnjë problem, edhe kam vizituar disa qendra tjera dhe kam, nuk kam parë ose nuk kam dëgjuar asnjë person të ketë një problem për gjetur emrin, apo ketë një problem që është ndaluar të votoj, apo të ketë një person i cili ka thënë që nuk kam i kënaqur me votimin, është votim falso. Dgjoj, ne nuk mund të detyrojmë pjesën e folturës që të vinë të votojnë. Partia Demokratike është një dhe do të mbetet një dhe do të jetë një. Do kthem mbaje mend këtë pjesën, nuk i detyrojmë ato të folturës të votojnë. Mbaje mend tes do kthehem këty për këtë pjesë, se ja prem Gencit bisedën e mohabetin që po bisedën e vet. Faleminderit. Po diskutonim që mund ketë parti demokratike pa demokraci të brendshme. Po nuk po vëmë dyshim demokracinë e brendshme. Ta marrim një çështje, sot zoti, sot zgjedhjet kanë qenë model si zoti Hasani. Dhe kanë votuar. Cila zgjedhje? Kishpa, kanë votuar këto, kanë marrë pjesë në këto zgjedhje. Ata njerëz që kanë si pik nisje të ideologjisë tyre politike ndajen një herë mirë nga Sali Breqa. Pra grupimi tjetër nuk ka marrë pjesë. Pa, pikërish këte i thash, prandaj thash pra, maja mëndë të pjesë. Sepse i thot, mund vinë, thot Naimi. Se më duket se i ku fare. Nuk e... Jo, mund të vinë, nuk i ndalojmë në ata të votojmë. Një sekundë, kur ti nuk i ke asë në listën e zgjedhës dhe ata. Përse i ten, po ta vëshërej, këto, dhe më thonë të gjitha palet, të pak të në këto dy kresohet njerë, mund të diskutoj që mund të linja dhe një rrime tretë brenda PD-s, një që u hiqet nga Zoti Bardhi. Po të shohësh, të dyja palet janë fut këto llogoret e tyre dhe nuk lëvizin për atje. Po ti vesh re edhe ato bën zgjedhjet e veta, zgjollën kryetarin e Partisë Demokratike, sekretariatet. Kur zgjodh zoti Berisha kryetari i Partisë Demokratike. Dhe i bëj thirrje palës tjetër që të vinte atje. Domethënë, në asnjë moment. Do thrasë njëri tjetër. Në asnjë moment, domethënë, po ta vesh re, nuk ka vullnet nga asnjë palë që të bashkohet me palën tjetër. Sepse ka tashmë një krizë të çap të midis partisë, e cila nuk ka për të rikuperuar pavarësisht këto që thotë zoti Hasani utopike, janë gjëra që nuk kanë për të ndodhur kurrë. Sepse tashmë ndarja ka ndodhur. Pra, të dyja palët i bëjnë thirrje palës tjetër me gjysmë zëri, po ato as bashkohen në një këto mënyrë? Po nuk bashkohen sepse po donin për të bashkuar, të dyja palët e kishin mundësinë për të bashkuar. Si? Shumë e thjeshtë. Kur gjëja parë që duhet kishin bërë palet ishin kishin krijuar një farë komisioni ku të bëheshin bashkë para punës dhe e para punës të dyja palet duhet binin dakord se kush është antarësia e Partisë Demokratike. Këta nuk din kush janë antarët e Partisë Demokratike. Po ja, ai thotë 25.000 veta janë antarët. Po e njëjta, të njëjtën gjë thonë edhe pala tjetër. Edhe ato secili ka listat e veta domethënë Partisë Demokratike. Pa shumë mirë palet mund të ishin bërë bashkë, tuleshin dhe të kalonin në sit listën e antarëve të Partisë Demokratike. Pastaj mund kishin prap bashk vendosur një mënyrë për të hyrë në zgjedhje që kandidati që do fitonte zgjedhjet si kryetari i Partisë Demokratike të kishte të dilte me një mandat i cili i gjithë përfshirës i cili përfaqësonte edhe palët që ndoshta nuk e mbështesin në këtë rast zotin Basha. Pra këta çfarë kanë bërë secili ka bërë zgjedhjet e veta. Dhe po t'i veshe ka një konfuzion shumë të madhe në për media, sa e që Del Sali Berisha prezentohet, media prezentohet si kryetari Partisë Demokratike. Në kraun tjetër, Zoti Basha nga nesër do prezentohet si kryetari Partisë Demokratike. Kishim, gjatë zgjedhjeve lokale kishim një shmenduri, sepse kryetari Partisë Demokratike, edhe pse s'ishte kryetari Partisë Demokratike, nga zyra, jo, po flasim për Zotin Berisha, nga zyra e kryetarit Partisë Demokratike, i bën të thirrje njerëzve që të mos votoshin Partinë Demokratike. Pse ka bërë fare këtë? Po ka bërë sepse i bën të thirrje që të votosh dhe kandidat e aleancës që kishin me Zotin Meta. Pra, e gjithë gjëja është një... Unaim, sa votues ka për të asat? Genci, sa për tënë, besoj që është qartë për çdo shqiptar të ndërgjeshëm, që nuk i bën qefin vetës dhe nuk është militant i dhogoreve partijake dhe ndjekës i verbër i një ideologjia për një tjetre, e kupton se Partia Demokratike nuk ka të ardhme me të shkuarën, po e them.
nuk pa përmeni on emrat veçanta për gjithë tjetër, nuk ka të ardhme. Partia Demokratike nuk vjen pushtet me njës që askush vetë me ta, askush nuk i njef, askush nuk do t'ja di për ta, dhe flasin vetëm për vetën e tyre. Shqiptarët kërkojnë dhe duan alternativë qeverisë për vetën e tyre, për fëmijët e tyre, për të ardhmen e tyre. Nuk mundemi ne gjithmonë dhe nuk mund ta kemi luksin për gjithmonë të mbetemi peng e së shkorës, që të kemi një bashkëpunim fiktiv mes dy grupeve, mes atyre që padyshim nuk kanë të ardhme politike qeverisë në Shqipëri dhe atyre që padyshim mbështeten dhe ka faktorin ndërkombëtar dhe kanë përshtypjen shumë shpejt në rrethanat të ndryshme. Po çfarë lidhe kanë ndërkombëtarët me një parti politike? Do të fitojnë zgjedhjet parlamentare në Shqipëri dhe do të qeverisin. Çfarë lidhe kanë ndërkombëtarët me Partinë Demokratike? Ndërkombëtarët janë aksionerë të demokracisë në Shqipëri. Kanë investuar shumë vite në radhë për një Shqipëri të progresit, për një Shqipëri larga saj faktikisht që kemi sot. Gjithmonë, pamarësisht se politikanët shqiptarë nuk e kanë vlerësuar nivelin e mbështetjes financiare, mbështetjes politike dhe ekonomike që Amerika, Britania dhe Bashkimi Evropian i kanë dhënë gjithmonë Shqipërisë. Të kam thënë, të kam kërku para një dy javësh të më gjej ku janë fondet që ka hedhur Britania për reformën drejtësinë në Shqipëri. Tani na doli thotë kanë hedhur edhe për partitë politike. Po mi trego më burr të linket ku i ka rol më Britania se ka ashtu fare për Shqipërinë. Le ta themi të vërtetën ashtu siç është. Partia Demokratike duhet të reformohet. Nuk mund të bëjë. Jam dakord. Po pse duhet me bome? Pse duhet me bome? Po le ta them un argumentin tim, pastaj fort edhe ti, s'ka problem. Un po them një gjë, okay? Po them një gjë që ne nuk mund për arsye, për domethënë për vetëm thjesht për sipërfaqe, për sipërfaqe çaj thonë në Shqip, të ne të bëjmë një marrëveshje me ata që i kanë shkaktuar jo pak dëm Partisë Demokratike dhe në një farë mënyre nuk kanë të ardhme me atë që i drejton, për hir të Bashkimit të Demokratëve. Nuk fiton gjë Bashkimi të Demokratëve në qoftë se do të qeveriset do drejtohet nga të njëjtët persona, nga njëjta kast që partia që partnerët tanë nuk e dëshirojnë dhe nuk kanë shanse që të vinë në pushtet. Duhet të ndahemi një herë mirë nga shkura, Partia Demokratike nuk vjen pushtet kurrë, në qoftë se ne do të bëjmë një marrëveshje fluide vetëm për të kënaqur liderin historik. Kjo nuk absolutisht nuk ka të ndodhë, as nuk ka për të ndodhë në Shqipëri. Okej. Okej. Është gjë që ne do të disa do të qëllimshme që është, sado tragjike që është, Partia Demokratike duhet të ndahet nga e shkuara e saj. Duhet të kthehet në boshtin e orientimit të saj evropian dhe në mbështetje në padyshim në mbështetje të fortë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe dhe Bashkimin Evropian. Ne nuk mund të themi çansi ne jemi vend sovran, padyshim që jemi vend sovran, por si në Britani edhe në Shqipëri, në qoftë se ti i bashkosh organizme ndërkombëtare dhe bësh anëtare, ndërshkruan të gjitha dokumentat për të qenë një vend demokratik, demokracia padyshim dhe sovraniteti ka një limit. Dhe okay, nuk mund ne të themi botat flasin që donë, ne kemi ecim përpara me liderin tonë historik. Mentalitet komunist që ne, Partia Demokratike duhet ta padyshim ta menjanoj dhe të hapi një kapitull të ri për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ne dim se si është situata me partinë në pushtet, ne dim që ka rastime për ditë, ne dim se çfarë korrupsioni kanë, por në qoftë se ne nuk i japim alternativë, nuk i ofrojmë alternativë shqiptarëve dhe Shqipërisë, ata sado që të ndodhi, ne nuk do të vinë në pushtet asnjëherë. Në qoftë se ne do luftojmë, ti je kryetari, jam kryetari, ti je partia, un jam partia, ti je drejtuesi, un jam drejtuesi, ne nuk do të vinë kur në pushtet. Ne duhet padyshim Partia Demokratike të paraqitë alternativë shqiptare, alternativë ndryshe nga e kaluara, alternativë pro-evropiane, pro-Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk e di çfarë pengoi Partia Demokratike si ti ofronte alternativat në këtë. Po pra se nuk është se s'ka qenë në këtë 10 vjet të fundit. Po. Më e bukur është që Naimi, avokati, në këtë rast në fjalë se më është bërë si avokat në gjela, unë e du fort se
ka fillu ka nuk lën as me fol me me ndërprej jo e mërzitet pa respektuar nga që është larg respektoj nga që është Skype ne nga që nuk je këtu studio se ti je këtu studio do ta kisha ndërprej atë po ke gjysorë që flet të burr spushon ti çe ke bë ti çe ke pas pas ke pas keq me shku në Shqipëri me votu e pikë zes pyetje të më mendova të përgjigjem tash jo në pyetje pa përgjigje kuptoj. Po që s'ka demokraci të brëndshme ke partia demokratike krau i lullë bashës. Po pse krau tjetër ka? Lera të të bësë të bashu. Sepse jo, unë doja të nënvizuja diçka. Pse unë dhe Genci, apo dhe ti, po meremi me partin demokratike. Është aset komtar partia demokratike. Partia demokratike është një pjesë e pasurisë komtare. Dhe duke munguar kjo pasuri, po bën qef krau tjetër. Ne atë po mundohemi që të organizojmë. Kështu gjikojmë, po organizojmë, thotë, po organizojmë gjë këtë emergjencë. Po dhe mund të organizojmë, po ideja është e tillë, domethënë që ti duhet marrësh diçka për bazë, domethënë duhet ke sa mbështetje elektorale ka grupimi që ullhec ose do ullheci nesër zoti Basha. Po ta masim shumë. Saka? Po dolen kandidati ty e në tja, ndoli katërti. Pra, duhet të shumë edhe peshën elektorale. Tani, unë jam dakord që përsa i përket mbështetjes ndërkombëtare, unë besoj dhe e shok që Zoti Basha ka një mbështetje ndërkombëtare, po ndërkombëtare nuk do të mushin kutitë e votime. Pa tjetër. Ato do të mushin qytetarë shqiptarë. Dhe dyja, ti duhet ti ofrosh aty e si një alternativë. Një alternativë që bashkon. Po dhe ndërkombëtarët në momentin që shohin që kjo parti nuk ka rezultat, largohen, do shikojnë tjetrin. Po jo më nuk, normal që ato do ketë një raport me opozitën, ku cila do opozitë jetë ajo, do ketë një raport, përveç se në rasin zotit Berisha, sepse duke qenë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shpallë non grata, Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe kanë shpallë non grata, disa thonë edhe BE-ja, sepse ka kohë që nuk del në kufit e BE-s, jo, po nuk. Ajo nuk zgjidh problemin kryesor që kanë qytetarë shqiptarë, që është alternativë reale, një alternativë reale qeverise. Ne dim se si, e dim tani, gjithë bim dakord për problemet që ka qeveria Rama, korrupsioni lidhet saj me krimin e çdo gjë tjetër, bijem dakord edhe me faktin që Zoti Berisha nuk është e ardhmja, është e shkuara e Partisë Demokratike, dhe e opozitës në përgjithësi. E vetëmja piku, ne nuk bim do të dakord, është fakti që a e Zoti Basha zgjidhja, dhe kush është alternativa e ti, dhe e përsisë e i hepa, përsisë e i rinë mos, Zoti Basha nuk është i rinë politik. Dhe fakti që për 8 vjetë që i drejton të opozitën shqiptare, nuk ishte në gjëndje. Ka humë 6 partë zgjidhje. Po a që ka humë dhe Berisha, nuk është kjo mo, nuk është, për mu nuk është kjo mo, një vendim, unë nuk kam asnjë problem as me largimin e Zotit Berisha. Po duhet ishte bërë për arsyet, duhet ishte bërë për arsyet e duara. Pa tjetër. Tani, nuk duhet jemi ashtë naiv, sa mos pranojmë faktin që Zoti Basha e mori këtë vendim, sepse u shtërëngu nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se për ndryshe nuk duhet e merte kur këtë vendim. Dhe mori një vendim që ndoshta ai duhur në dukje, ishte i gabuar për kohën në cilën u mori. Edhe mënyra se si u mori. Në qofë se Zoti Basha, ku bërë kryetar Partisë Demokratike, e thriste Zotin Berisha që atje dhe i thoshte që koha jote ka mbaruar dhe ti je tashmë e shkuara dhe jo e tashme. Nuk do ishte kryetar partie. Po atje kryetari dhe lideri marrë të mend sepse merr vendime të vështira në kohë shumë të vështira. Pikërisht. Po nuk i le vendime të zvarriten për 4 vjet. Pra unë nuk e di a është Zoti Basha zgjidhja për sa i përket Naimi thotë është. Po Naimi është konflikt interes. Ajo. Unë praktikisht, të them drejtë, unë në flasë të ashi pas janë bërë votime dhe nuk desha të influencojsha asë një demokratë. Qa do influencojem ato 5 veta që votun, se dhe unë nuk duhet influencojë, pa ne fola. Hadi, të sigurojnë. Pa ne lamë emisionin për votë. Sa veta kanë votun, më vlajim, hadi e. Kanë qenë më shumë se 5 veta që kanë votun në Shqipëri, një anën figurative më shumë se 5 veta, por, një gjo, koa do të tërgoj veprimet që po merr pa. Ka ndonjë ke mundësi të lidhesh me ndonjë nga ato shtabit votimeve në Tiranë, se unë nuk dua të hyun me fjalë se edhe pse njoh një 2-3 kokra aty që mundemi,
Ne, un doja vetëm numrin e sakt të votuesve. Do sa veta kanë votuar? Apo do i kenë mund shkutia dhe këta? Të lutem. Do të soja që ka pasur një pjesëmarrje për tej pritshmërisë të çdo demokrati. Sa pra, sa konkrete? Sa. Unë nuk jam në shtabin elektoral, unë kam thjesht kam marrë një telefon, pyesësh. Unë kam ndjekur procesin nga Saranda deri në Maci të Madhe. Dhe çdo vend me kanë raportuar për një pjesëmarrje në votime më shumë se sa ajo që kishim ne pritshmëri. Dhe jo vetëm atë. Do të thjesht si për aty të padit sport, të padit kongreseve. Po, jam, po tani janë, do të thonë, ne dim shumë mirë se grupimi që ka votuar sot është grupimi që mbështet Zotin. Ne dim shumë mirë se grupimi që ka votuar sot është grupimi që mbështet Zotin Basha. Po, nuk ka ne abi këtu. Po jo, po dakord, sa janë, as nuk ka abi që sa janë, sa janë. Po rëndsi ka, ka shumë rëndsi. Po nuk ka rëndsi fare sa. Ka shumë rëndsi sepse nuk ka rëndsi sepse po thonë janë 25,000. Po të njëjtën gjë është po edhe crown, edhe në crown tjetër. Nuk ka pas asnjëherë një vullnet për të bërë zgjedhje siç duhet, sepse po të kishte, do ishin ulë edhe atëherë. As pala tjetër më nuk po fajsoi vetëm këtë. As pala tjetër nuk ka pasur ndonjë vullnet për të bërë zgjedhje mënda partisë ashtu siç duhen. Sepse do ishin ulë, do ishin krijuar komisione, do kishin si punë parë, do kishin vërtetuar kush janë anëtarët e Partisë Demokratike. Në sa pa, kanë drejt vote. Tari fakti që Berisha mushi stadiumin, nuk do të thotë asgjë. Po çaj mushi. Sepse jo gjithë ishin delegat partisë. Dakor, gjithë ishin. Pa, njëri pra, po ishte asgjë. Po pra, po ishte kon 25,000 veta, po 50,000 të përjashtuarit. Se e lam ke kjo që do ta kujtoja. Më the që nuk i mohon njerit të drejtën atyre që të vinë të votojnë. Por Zoti Gjana, pardje, e shpreu taksative. Që janë 25,000. Ato të tjerë ta kanë bërë mungesa për arsye dhe kemi përjashtu. Paka shumë nëse. Jam i sigur se një ditë tjetër mund të flasim më qetë për këtë situatë dhe demokratët e ndershëm, pavarësisht besimit që kanë për momentin, jam i sigur se do kthehen në familjen e tyre në Partinë Demokratike. Dhe me ata që kanë qenë të brumosur me frimin folkloriste, besoj dhe ta kuptojnë shumë shpejt se nuk ka të ardhme dhe besoj që do t'i bashkohen Partisë Demokratike si vetmja alternativë qeveriste. Unë du t'i kërkojnë dje se edhe mua me duhet faktikisht të largohen për arsye se do t'jem edhe unë si me që kam knajsin t'jam në Shqipëri, t'i bashkohen... Dhe gjoje që këto, pjesë maron, ma dërguan të anita. Me gjithate, po pa tjetër. Përfundon në orari zyrtar për kreun e ri PD-s dhe Zoti Gjana thot dhe në orën 17 pjesëmarrja është 54%. Sa është numri votuesve? 25,000. Po. Okej, me sa shofë Zoti Asani? Dhe në orën 5. Kanë votuar 13.700 veta. 13.700 veta. Well, fati i zgjedhjes liderit opozitës dhe kryeministit tashëm varet nga 13.500 vet. Në një bashkësi në kushtet në të cilën ndodhet Partia Demokratike, pjesëmarrja është shumë e mirë. Pra, jam i sigurt se në të ardhmen ky numër do të jetë shumë më i madh, por ne duhet ta merrshim një hap. Dhe kjo ishte hapi më rëndësishëm në historik. Nuk mund ta lënim Partinë Demokratike. Do të rritë 2 minuta e ku të shkoj. Pa ecje përpara. Fre numrin. Dgjoj. Genci tha që avokati duhet largohet, unë i thash do rritë 2 minuta, s'ka nuk japim leje. Po, faleminderit, po të lutem. Jo, nuk të japim leje, do rritë 2 minuta. Falenderoj shumë, me gjithë se të tjerë njëzit të përpërë. Këto ka malësia, gjithë një loj. Këse janë gjithë një loj. Politikaj që mund të gjërë atë që do. A i ka ndarë me... Duke që ka i firma politikës që prajë. A i ka ndarë me në ndome i këtë me fjallë. Juve jeni gjithë një loj e burë. Juve doni që dali koka juj. Pritë për është kone gjale këtu. Është nëjësi që t'jem Shqipëri në këtë vend të mrekullueshëm dhe pa dëshim gjatë kohës limituar që kemi këtu. Drolli. Tani, po flasim që Genci thot, e ardhmja e një force më të rëndësishme,
forcë politike në Shqipëri. Mund ta mbyllësh tonë. Varet nga 13.000 veta. Na thuj fjalën tatë e ringën finale. Partisë praktike si një forcë që do të vinë në pushtet në zgjedhjet e ardhshme nuk varet vetëm nga 13.000 veta që janë anëtarë që kanë votuar sot në Partinë Demokratike, por varet nga gjithë qytetarët shqiptar, varet padyshim nga bashkëpunimi i Partisë Demokratike dhe qytetarëve shqiptar me faktorin ndërkombëtar dhe ndryshimet që të ndodhin në Shqipëri me kuadrin e reformës në drejtësi dhe padyshim afrimit të perspektivës për një leadership, për një mendim të ri dhe padyshim për një program që do ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet dhe për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Sot është fillimi dhe fillimi i marrë thon gjysa punës. Pavarësisht nëse janë 13.000 apo 15.000, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që ne mbaruam një proces dhe tani do të kemi një drejtues të Partisë Demokratike dhe padyshim ne do të po jo një sekond, a ishte demokratike zgjedhja e tij sepse pati patica na imon fal. Ti avokat do ti e kupton që nëse unë të pyes, tani unë të pyes ka ana të zëmë sportive që, qytetare, që e dush, bardhi e quan jo demokratike antistatutore. Ka, shi, bardhi, pse? Bardhi, bardhi vetë. Ta shi bardhi së bardhi, le të bëj punën e vetë. Bardhi vetë, zhvilloj të aki me Zoom, që nësë morë vesh asa veta ishin, asa, dhe përën e gjithë, gjith kjo është një telekomedi, dhe përën që për fat keq. Po komedi po bën ne kësim. Po mirë pra. Gjithë bash komedi. Të gjithë bash. Aktor komedi. Të gjithë bash. Ja, aktor komedi. Jo më nuk mund jo më që ta lvit Shqipëri nga komedia dhe tragjedia sidomos brenda Partisë Demokratike. Po nuk ishte më mirë të jepte dorëgjin edhe Berisha dhe Basha. Zoti Basha dha dorëheqjen, u largua nga apo jo, shrepab, iku borin të apushim u kima. Priti reflektim të njëtë bëjtë të njëtë një Zoti Berisha, dhe pa dëshim asë bëri, asë ka nërmen, asë dhe ta bëj, një gjëtë til, në këto kushte e Partia Demokratikë duhet të jetë për para, dhe nuk mund të degradohemi në këtë mënyrë që kemi shkuar deri sot. Për ngritja duhet të filloj sot, alternativa për shqiptarët duhet të filloj sot, pa humbër asë një minutë kohë. Unë ju përshëndes dhe ju falenderoj shumë të dyve dhe respekt. Avokat, a kishe kohë të lexoj statusin e doktorit për zgjedhjet? Fatkeqësisht akoma nuk e kam lexuar. A ta lexoj unë të? Patjetër. Urimet më të përzemra kryetarit të ri të PD-s zotit Lulzim Basha, dashur miq, juftoj të urojmë të gjithë bashku sukseset më të mëdha kryetarit të ri të PD-s zotit Lulzim Basha, i cili do zgjodë dje me një mbështetje plebiscitare nga antarësia e PD-s. Lulzim Basha është historia e suksesit të të rjusë shqiptar në liri dhe i ka bërsh shërbimet të qmura për dës, vendi dhe kombi ti. Juftoj të punojmë fort e me përkushtim në nëllheqin e lideri ton për një frim të ri e të fuqishëm në PD. Vendimtarë përfitoren e ardhme të saj, integrimin dhe zhvillimin në Shqipëris së bë. Ashtë 2013, se fakt. Dhe, po, një deklarat të tjilë dhe sot, por nuk ka për të ndodhë të që... Jo, gjeda, unë u abida, Naimi, a ka lofë shmi në Shqipëri. Faleminderit dhe respekt për të dy. Mos u bëno se na mungon. Mirë ta kofshim lëndë. Faleminderit shumë. Është ishte një farsë gjens mendoj unë, nuk e di unë. Unë nuk kam pas në një dashuri në i herë për Berishën, për dashuri për liderin, flasë shu si. Por problemi që ndronë që përveç asaj pjesës që nuk isha dakord ta përcaktonte bota se kush duhet të rikë kryetar partie. Apo pse vend ato non grata nuk është dënim gjykate, nuk është dënim penal. Në qofse atë dënojnë gjykatës atë shqiptarë, është tjetër gjë. Në qofse të dënojnë gjykatë, nuk është më as deputet, as kryetar partie. Dakord pra, kështu që nuk mund të para marrë, ne nuk mund të pavarësisë se edhe unë vete kam kundërshtuar shpesh në rrjetet sociale, kudo ku kam qenë televizore, jo shpallin e Berishës në ngrata, po shpallin vetëm të Berishës në ngrata. Po, pra, po. Sepse nëse ne, ose nëse korupcioni do ishte si tush arsyeja sepse politikanët shqiptarë shpallin në ngrata, atëherë pa frikë, më shumë se gjysma e tyre do ishte sot në ngrata. Mos më tepër.
Pra nuk ishte ky problemi. Megjithatë, ky është i vendim që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe e merr dhe kanë të drejtën ta bëjnë atë pavarësisht se sa i pa drejtë mund të na duket ne. Unë mendoj që ishte edhe strategjik ajo ai ky vendim. Po ishte strategji, ato menduan në një farë mënyrë se duke bërë këtë do ta largoshin Berishën nga politika dhe në mënyrë indirekte e riaktivizuan atë edhe më shumë. Problemi që i madh që kemi ne edhe besoj që kemi ardhur te fundit të këtij emisioni është fakti që nuk kemi një alternativë. Dhe Zoti Berisha së bashku me Zotin Meta treguan zgjedhjet që shkuan, zgjedhjet lokale që prap nuk janë një alternativë. Një edhe bash nuk fitojnë dot. Pra nevojitet me të vërtet ka nevojë për një që t'i ofrohet votuesit shqiptar një alternativë reale nga e cila ata të kenë mundësi të zgjedhin për të parë përpara. Unë mendoj që alternativa e vetme që ka ngelë sot në Shqipëri janë këta djemë të ri. Është kjo Adriatik Lapaj, ato Panosoko Nis Maturje, Arlind Qori. Me fjalë, këta mund t'ja rikthejnë shpresën që i ka humbur shqiptarëve. Një njeri largohet nga vendi i tij, një njeri largohet nga një ambient, largohet kur i humbet besimi tek ai ambient. Dhe i humbet vizioni i të nesërmes. Pra kur unë nuk gjej diçka që të më lidhi në një shoqëri me ty, nuk rri me ty. Apo jo, unë të thej krahat dhe ikim punë tjetër. Nëse unë në një shoqëri ku jetojmë, në një ambient ku jetojmë, nuk shoh perspektivën në një çatije mbi kokë, ta marrim metaforike, unë do shkoj të gjej dikë tjetër. Kjo që po ndodh sot në opozitën nuk është rastësi. Dhe gjithmonë, amerikan dhe anglez, amerikan përgjithsisht një kuot që ka ardhur nga kinematografi amerikane, nga politika amerikane, që follow the money, pra, me fëtot një kështë leke dhe të kuptosh që kjo që po ndodhë në Shqipëri nuk është rastësi. Dhe më hënë, lënja e vendit pa një alternativë reale është investu për këtë, dikush është ka investu për këtë. Dhe për ta kuptu se kush ka investu për këtë, shumë kollaj duhet shofi se kush po përfiton nga kjo. Dhe i vetëmi person që po përfiton nga kjo e Zoti Rama, kryeministri Rama. Sepse i ka dhënë atij një pushtet absolut dhe na ka heq ne si votus, edhe ne që jetojmë jashtë, po që shkojmë dhe jemi interesuar për atë që ndodh në Shqipëri, na ka heqë ne si votues të drejtën ose mundësinë për ta heqë Zotin Rama me votë. E ka bërë këtë sepse e ka copëzuar opozitën në copa të vogla, të cilat janë irrelevante, janë të pavlera. Edhe të gjithë bash po të ishin ja ne pam edhe Ilir Meta dhe këto që ishin të gjithë bash prapë nuk e fituan. Ka një makineri votimesh. Po, është zakonshme, është e tmerrshme. Për te i kësajt, ka përdor dhe është investon një, ka përdor çdo lloj mekanizmi nga korrupsioni deri tek krimi i organizuar. Edhe tek degenerimi i kundërshtarit. Dhe kjo tjetër është investuar shumë që opozita shqiptare të jetë në këtë situatë, në këtë gjendje, në këtë degje që është sot. Dhe duke e bërë këtë, i ka heqë vendit, na ka heqë ne popullit shqiptar. Mundësinë që ta largojmë atë me votë. Tani kjo që thu ti e të rive është shumë e bukur, shumë romantike, po ato duhet bën bashkë. Utopike sepse duhet të bën bashkë siç thu ti dhe është e vështirë që grupime të tilla, njerëz të tillë të bëhen bashkë kur ideologjikisht janë në krahat kundërta e para dhe e dyta nuk ka vullnet nga asnjë palë po ta shohësh që të bëhen bashkë. Por, si ti, e shof edhe unë, që alternativa e vetme është bashkimi prapë e përsis pak romantik, ndoshtë e një koalicioni të mundshëm, që do ishte koalicion vlerash, i cili të luftoj koalicionin ose aliancën e plerave. Gjens, të falenderoj që ishe në emisionin tim sonte. Knaci. Falenderojmë edhe miqë që ishin dhe u larguan. Dashur miqë, kjo ishte sofra e sotme, bashkë me numërimin e zgjedhjeve në Partinë Demokratike e mbyllim dhe ne. Nuk besoj se ki, të ketë surpriza. nuk do ketë surpriza, thotë Genci, dhe unë jam dakord me të. Lulzim Basha është kryetari i ri sërish në PD. Mirupafshim në një emision tjetër.
I'm taking the world you'll see.